nëse cil vllai dashur don që të jesh mirë me Allahun tan, nëse don ti me shpëtun këtë dunja, nëse don ti me shpëtun varrin e errët, nëse don ti me u kan kënaqur Allahun ditën e gjykimit dhe nëse don ti me fitu xhennetin e Allahut. Eja me meje dhe ndëgjoj këto fjalë që Allahun ai ka zbrit Kurani Kerim. Këto janë fjalët e mia, pra janë fjalët e Allahut tan. Këto janë fjalët e atij që është më bujar. Këto janë fjalët e atij që të don dhe të mëshiron. Këto janë fjalët e atij cili të ka kriju, edhe cili të ka pasuru, edhe i cili të ka furnizu. Ndëgjoj se çka thet, që na i sjell një shembull për disa burra të cilët kanë jetuar këtë dunjë dhe Allahu i ka begatu me të mira, Allahu i ka bën pasanik. A don vllai dashur edhe ti mu bën pasanik? Nëse don edhe ti mu kon pasanik, eja dhe ndëgjoj këtë fjalë të Allahut tan, që thot Allahu në Kurani Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allahu në suratul munafiqun thot: O ju që keni besuar, mos ju shmangit pasuria ju, mos jetë shkak që të ju shmang prej namazit, prej të kujtuarit Allahut, fëmit edhe pasuria ju. A i cili shmangët prej namazit, atë të cilin e pengon pasuria dhe biznisi ati, atë të cilin e pengon familia dhe fëmit e ti prej të përmendurit Allahut, Allahu ju ban selam prej në këtë dunja dhe thot: Feula i ke humul khasirun. Tha, ato do të jenë prej të humbërve. Ti vllai dashur, a don që është ti prej fituasve, apo don që jenë prej atinve që kanë dështu? Nëse don ti me qenë prej të mirve, nëse don të t'jesh prej të fitorve, dije vllai dashur se pa namaz dhe pa të përmendur i Allahut nuk ka risk, nuk ka furnizim, edhe nuk ka shpëtim këtë dunja dhe në ahiret. Për ata Allahu në Kurani Kerim tha: Fi bujutin edhin Allahu en turfa, wa yudhkara fi hasmuh, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Tha, në xhami, në faltoret, në vendit ku përmendet Allahu subhanahu wa taala, Allahu ka bon leje, jo vetë që ka bon leje, po edhe ka unu, edhe ka obligu ta ka lip që të përmenet Allah në mëngjes dhe më pramje. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillahi wa iqami s-sala. Mirë po këta kush e kupton, këta kush e vepran, ka thonë vetëm ata që janë burra. A don vllai dashur ti me qenë rangun e burrave? Nëse don me qenë rangun e burrave, atëre jam e me. Ndëgjoj këta fjalë që shpo thotë Allahu subhanahu wa taala, se kush qenë kanë burat e Allahu. Tha, rijal la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillah. Burat e Allahu janë ata të cilët nuk i pengon tregtia e tij e asht blerja e tij në të përmendurit e Allahut dhe faljet e namazit. Ti vllai dashur që Allahu ta ka mundsu një biznes, ti vllai dashur që Allahu të ka begatu me një të mirë dhe të ka dallu, çka të pengon falja e namazit në biznisin tanë? Çka të pengon të përmendurit e Allahut në pasurin dhe në punëtorin tanë? A e din vllai dashur se Allahut t'ja ka dhonë për disa dit ta merë kur ka qef dhe kur donaj? A e din vllai dashur se ti e t'ja ka dhonë Allahut këta me të sprovu? Ti e Allahut t'ja ka mundësu këta me të sprovu? Me dalu Allahut atë që është besnik me Allahun subhanahu wa taala dhe ai i cili janë rëndësak. A nuk ka turp, a nuk ketë turp për Allahu tanë, që shitorja jote qëtë më e dashur se Allahu jitë? A nuk ka turp, a nuk ketë turp hiq pre Allahu subhanahu wa taala, që biznesi jote qëtë më i dashur të ti se Allahu jitë? A e din vllai dashur se a ditë këtë vdesh? As shitorja jitë, as biznesi jitë, as punëtoria jitë, as puna jote s'kan me arme ti, kan me të lanë të vetmuar. Pasuria jote, dashnia e kësaj dunjaje ka me met në bivar. Ti kije me met me Allahun tanë, me qëfar ftire kije me dalë Allahun tanë? Kur ti si e kanë gjengje me lanë një punë dunjas,
që e ki dit se një dit ka me ar koha që ki e me lon pa të qef as pa të qef s'ki qen gjengje me lon një pun për Allahun tan s'ki qen gjengje ti s'ki qen gjengje ti 5 minuta me nda prej kohës tane për Allahun tan a nuk ka turp që Allahu ti ka dhuru 24 orë se aj me pas dash ta kishte bo ditën 4 orë ta ka bo 24 orë t'ka begatu me t'mira a hiq nuk ke turp ti që dilsh nesër për Allahu subhanahu wa ta'ala edhe ti s'kje kon gjengje që me sakrifiku 5 minuta prej kësaj 24 orë e pastaj ende ti shpreson mëshirën e Allahu a pa kashtu të mëshiru Allahu që po t'lejon ende me jetu në këtë dunjo a pa këti që s'ken gjengje 5 minuta me adhon Allahu tan e Allahu ende ti e po t'lejon me jetu dhe Allahu ende po t'fornizon Allahu ende po t'ban pasanik dhe po t'pasuron e ti 5 minuta për Allahun tan po duken shumë ti një parulje po duket e madhe ti një luqe Allahut po duket e madhe e si i kije me dal për Allahun tan a hit s'ki bo e sap ti se një dit kije me medviq me Allahun tan a hit se ki bo ti se ki pas dert se kije me dal dhe ma utaku me Allahun tan ftir për ftire a hit që nuk i kije në atres ti këta Jo Allah i dashur musliman Allahu kejt dënjohën s'ta kalit Allahu kejt dënjohën s'ta kalit Dhe kejt kohën dhe imrin tan s'ta kalit Allahu ta kalip ti e një sejd Allahu ta kalip ti e një sejd Allahu ta kalip ti e që pes kohën amas t'ja bëjsh ati